Nata e ndërimit të viteve në Shkodër është shënuar nga dritat e fishekzjarreve që kanë ndriçuar qiellin mbi qytet, ndërsa rrugët dhe sheshet kryesore janë mbushur me qytetarë që kanë zgjedhur ta përjetojnë këtë moment jashtë mureve të shtëpive. Qendra e festimeve ishte vendosur në sheshin Parabashkisë së Shkodrës, ku qindra e qytetarë u mblodhen për të pritur momentin e ndërimit të viteve në ritmet festive të këngëtarit Sidrit Bejleri. E kthyer tashmë në traditë, ndërimi i viteve u prit në një atmosferë festive në ambientet e Hotel Koloseu, ndërkohë administratori Hotel Koloseu Niko Fushaj uroi të gjithë shqiptarët për një vit sa më të bekat. Mirëmbrëma, një atmosferë festive këtu në Shkodër. Hotel Koloseu, ju si njeni që qytetarët kanë zgjedhur këtë ambient për të festuar edhe një urim nga ju për qytetarët shkodran dhe Opetën. Ftuar përshëndetje këtu nga Shkodra, nga Hotel Koloseu. Pa kalojmë shumë mirë, dhe uroj gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, marsi, shnet, lek, dhe salat mira. Ndërsa akrepat shënuan orën 12, spektakli i fishekzjarreve ndriçoi Shkodrën. Star Plus përcolli përmes transmetimit të drejt për drejt në mesnat atmosferën festive në sheshet kryesore në Shkodër dhe në Lezhë. Në sheshet Paskalëve të ka pasur spektakël me këngëtarë të ndryshëm, me performanca të artistëve të qytetit të Shkodrës, por dhe yjeve të skenës shqiptare. Të mirë se vini në këtë mbrëmje të veçantë të natës së ndërimit të viteve. Atmosfera e ndërimit të viteve po tërket edhe në qytetin e Lezhës, aktualisht ndodhem pranë sheshit të Gjergj Kastrioti. Mirëmbrëma gjithë dhe ju përshëndet live këtu nga Shkodra, nga Hotel Koloseu në Shkodër, ku atmosfera është tetë festive. Shkodra është mbushur plot me qytetarë të ndryshëm, të cilët kanë zgjedhur të festojnë këtë ndërim të viteve në Shkodër. Tashmë ora ka shënuar 12 dhe jemi zyrtarisht në vitin e ri 2026. Star Plus Televizion uron të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen një vit sa më të mbarë, të begat dhe sa më shumë lajme të mira për Shkodrën dhe për Shqipërinë.